kanë gjetë një të bukur tani, ku thonë, 4 vjetët e para, na u desh ta mësonim si bëhet puna. Na u desh 4 vjetë mësonim si ndroshim poçat. Edhe thanë, e mësum, 4 vjetë e kemi bo gabim, po poçat drojnë natën, nuk ndrojnë ditën. Po mirë ju themun, në qofë se ju e mësuat këtë, pse e doni dhe 4 vjetë pushtetin? Ju e keni tashi, ndrojni poçat tani, sillni ndriçim këtu në lagje, me që e pas keni mësuar, bëjni këto 20 ditë. Aman, aman, thot, edhe 4 vjetë na jepni pushtetin se mësuan si mblidhen plerat. Po që doni 4 vjetë, po e mësuat si mblidhen plerat, filloni mblidhini që sot, bashkin e keni, kompanit i keni, stafin e keni, mblidhini sot plerat. Aman, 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 thot, se mësum si vjen pusetat. Na jepni 4 vjetë se tani do t'i dhejmë. Po ju e keni sot bashkin, e keni sot bashkin, vrimat i dini se shqyqyr u a raportojmë çdo ditë tek unë për tiranën.com, në qovë se dini si bëhet, bëjni tani, keni 20 ditë ko, bëjni. Nuk din t'i bëjnë. Janë të paft dhe janë aq të dëshpëruar në humbje, sa o të regojnë Barcaleta me gratë, o shajnë gratë e tjerve, se burni që të vinë Tiranë dhe debatojnë, këta nuk kanë, këta nuk kanë. Vetëm në këtë lagje, ka 362 problematika. 362 problemet voglat.